Po pret episodin e ri sot, ë? S'ka episod të ri sot. Nuk ka episod të ri. Nuk ka, sepse nuk e bërë subscribe. Po që po pret pra, për subscribe. A kallim, E kallim, a dhezim, e dhezim, a djegim. e djegim të terë, Ua! bëfshi. Shpërthifshi gjithë aty ku jeni. Bëfshi bam. Bam! Mirë se erdhët në këtë episod fantastik të panual të radhës. Do jetë shumë fantastik, këtë e dim pak po e sigurt. Nume nuk e mbaj mend, po çfarë ka kjo? 30, 30. dirty 30. Tërgjon. Vjen të pas një viti. Jo. Ta hoqa takën, se hoqa vërtet. Mos e ish pa lek takën. Mos e Megli ish pa pas pagesë takën në emision. Nëse çka kemi sot Megli? Sot kemi Ka përgatitur diçka për ne, ndjej. Ndjej sikur sot kemi, domethënë, për të bëj një pyetje. Cila është dhurata më e keqe që keni marrë nga partneri juaj? Ose nga një mashkull që ju ka pas qef? që s'më ka uruar ditëlindjen ashtu siç duhet. Mua kanë treguar një herë. Kjo është dhuratë, kjo është Dhuratë është kjo. Dhuratë është kjo. Ka dhënë një dhuratë. Është një asgjë. Ka dhënë dhuratë ndarje. I ka dhënë Blertës dhuratë me ndimin që Blerta ta lë. Dhuratën ja dha shumë atij pastaj në fund që e lash, por E kuptoj. S'kam pas ndonjëherë kështu dhurata të këqija ose të çuditshme. Nuk e di, kanë qenë gjitha okay. Jo na një gjë wow, nëse po më ndiqni, jo na një gjë wow. por kanë qenë okay, kanë qenë lule, arush, kështu veshje. Kanë dhurata të bukura. Po të lezetshme, po mund kishin bërë më mirë. Po unë ka Tani- marrë. Unë ka marrë shumë lule këto kohë, nuk kanë kohë. ti duhet të fillosh të hapësh një dyqan lulesh, po dhurata më e shëmtuar që ke marrë. Dhurata më e shëmtuar që ka marrë, nuk kam marrë dhuratë. S'ke marrë? Ja. Shumë mirë, bravo. Por ju mi kesha të nderuara keni marrë, ne bëm një ask në Instagram me cilën ju kemi pyetur cila është dhurata më e shëmtuar që partneri juaj ju ka dhuruar. Më çuditshme. Për ta rregulluar Apo tham më dhe çuditshme. çuditshme, po ideja është më shëmtuar. Ideja është shëmtuar. Mon kur njëri do ta rregulloj fjalën e parë mirë. Cilat janë? Krem për të shtuar erotizmin. Bro, puno me veten se nuk është faim. I ka bërë dashuri krem për Ti ngritur libidon me sa duket, një krem erotik. Kësaj? Po. A nuk duhet ta kishte bler vetes? Ndoshta dhe ka bler vetes që ta vë kjo, nuk e di. Dikush ka pas probleme në atë marrëdhënie. Wow, sa kreativ. Një vajzë thot, kur isha e lidhur, fillova të ankohesha për një puçër dhe për barkun e fryr nga periodat. Më mori në telefon dhe më tha zbrit se kam një dhuratë, më kishte bler krem kundër akneve, çaj dopsimi, ndërkohë që unë jam 52 kg, ngela. What the fuck? Në mbrojtje të këtij çuni. Nuk ka mbrojtje. Jo ka, what the jo ka. fuck? Është munduar i shkreti moj. Është munduar të gjejë zgjidhjen momentale pavarësisht se po me një krem për akne ti kanë ndihmuar. A ka qenë kremi më i mirë që duhej, ndoshta jo, po me të tjerën ai ka bërë një dhuratë që Dhe pa i laç momente dopsimi. vlen. Ndoshta ai ka Çaj menduar që është një dopsimi. çaj për shfryerje, por do ketë qenë çaj dopsimi. Jo, nuk mendoj që është e keqe, mendoj që thjesht është i shkretë, sa ka kuptuar tamam Jo, gjësi. mendoj që idealja, duke qenë se ajo ka qenë me periudha, ka qenë duhet të ishte një çokoladë, për shembull, shiko, mendova për ty një Jo, po ëmbëlsirë. pra, po ajo ka thënë goca jam duan fryrë. ëmbëlsira. Jam fryrë dhe e ka thënë që Plaç aty në Ç'është kjo çaj dopsimi, nëse i dashurit të blen çaj dopsimi është një alarm i madh që do po të thotë domethënë dopso. Jo shëndosh, dopso. Janë dameshku që po do jo, shëndosh. mendoj që ai ka qenë i mirë në këtë rast, është treguar, Një tjetër thot, naiv. një tjetër thot, vitamina për këshillindje. Vitamina për shëndetje? Çfarë? Ka marr vitamina për këshillindje. Për këshillin ka dhuruar vitamina. Mos e ka ditur që vajza pi vitamina dhe ka gjetur dhe ka Vajza gjetur ka ikur di helm në dhe ka gjetur të udhës të ble vitamina sepse Po do pse ishin nuk ka shëmtuar vitaminat? Pse janë shëmtuara? Po si mund të blej dashuri vitamina për këshillindje? Po jende rënditi. Ditë Për këshillindje po. Bën robi, një bylyzik simbolik më mirë se sa vitamina. Për këshillindje ja. Kjo është e preferuara ime. Bashkë me lulet më dhuroi një shkrim që thonte: "Jam i fejuar dhe dua që ta ndalojmë këtu." Nuk është Çfarë dhurate? apo jo? Jo, është me profil, ja ku e ke. Fuck. Çfarë dhurate? Unë do ja ktheja për lulet të shëmtuar mbrapsht ka qenë. me një pusull te gruaja dhe i thoja jam shtatzan. Sa i pat sip. En për të pjekur ëmbëlsira në përvetorin e tretë të martesës. Ja kujtoj gjithmonë, pra që ke ndar.
S'është ndarë. Më se tani mirë, për vjetorin për tret. vjetorin e tretë të martesës, i të be cute. Ti ndoshta pëlqen që të gatuash dhe ai ka I menduar pëlqen ëmbëlsira. Kjo pëlqen është më ëmbëlsira. mërzitur për këtë fakt. Qartazi nuk i pëlqen. As ëmbëlsirat as gatuaj. Unë do ta shija me një si pozitiv. Po jo, ai shumë pozitiv kur e ke në shtëpi. Kur e ke në shtëpi të vjen me Tani nisë të nuk është arsye ndarje që ti thua Mirë, tjetrës jo, ndau ndarjes se burri është. të dhuroj Po jo. Ndarjes Ndarjes se Më të fal se e kam zgatuar. humbur se kemi më thënë që është arsye ndarje të bësh tre, të kërkoj dashuri treshe, mendova që dhe jetë ëmbëlsirës. Ajo kategoria. Një bryzylyk me gjarpër të vogël. O vlla, s'dia si t'ua prezantoja robëve, direkt u pyet chatin për ndaj kuptim të bukur. Mua gjarpri më pëlqen si simbol. Ishi im të pëlqen, do ta. Jo, ishte me shoqe. Do ishte me shoqe. Ishi im një nepot. Jo, por po thoja më pëlqen si simbol. Ai ka Është i menduar të si bukur. gjarpër. Mua për shembull më pëlqen që ka bërë Ose një tatuazh një gjarpër. Një unas kallçuku për Shën Valentin. kallçuku. Nga ato të lëpirse. Mendoj që ka bërë shaka, se nëse nuk ka bërë shaka, mendoj që duhet jesh ndar. Jo, për shaka nuk do të ndash. Në emision të ndarën në të Në pikë. ndarësh Blerta me unas Gjëra të mamas së ti. Ha? Po, gjëra të mamas së ti. E ka bërë kësaj? Po. Dhurat? Po. Ua sa keq është. Ka dash ta shohë këtu në përshpinën gjërat e mamit vet. Ku Ua, të gatuaj. sa keq. Kjo është shumë. Imagjino të ketë marrë dhe mamit vet fshehur dhe mami vet të kërkoj, thot ku janë këto se si kam parë. Kjo është pak si Dhe ai të marrin prapasaj. Jo, Dhe ti thot t'ia kësaj. çoj mamit. Un kam pas fix një si kjo bluzja. Fix, më fix e kam bler. Ku e ke marrë se kjo ishte limitet e dishë? Ma ka thënë çunjot. E kisha drejtor dhe më tha, me që ke ditëlindjen, dil një orë për drek dhe hajde. I vura vizën direkt. Kjo ishte dhurata. Po Samir mund të kishte thënë që s'të hash fare, për shembull. Mos ta kishte lënë. Moj po, ça. Pastaj pse duhet të konsiderojmë dhuratat nga shefat? Jo, e kisha Mo, e drejtor, kisha jo. drejtor dashurin. Drejtori e vet. Okej, Blerta. A kupton, ka qenë lidhur me drejtorin dhe ai ka thënë, sot dhurat nga unë ke një orë ik dil ha një drek. E kupton domethënë, ai e shfrytëzon në punë dhe në punë, e shfrytëzon në punë dhe në punë. Edhe ajo orë në drek ose ka çdo punë që një orë e ke pushim në drek mund të hash drekën dhe ka Po thënë thjesht ndoshta- nuk e haje. Mendojeni ndryshe. Ndoshta ai ja ka bërë këtë që ta caronte dhe dhuratën t'ia jepte në shtëpi. Ja. Qarta si dhonën se ka marrë, se ajo Jo. s'na e ka vazhduar historinë, e ka lënë me kaq dhe shumë e mërzitur. Mirë që vjet nuk ishte mundësi për një dhuratë se ishim në distancë, por urimin e bëri me AI. Nuk e ta rrudhje që emojit e fishek zjarreve dhe ato vizat në Ka seriozisht një vend në, nuk e di se ku, se s'dua ta them, po ka një vend. Që punë për ferro, gjithë ju- Blerta kemi thënë okej se kaq. Për gjithë ju, po se duket që ka rënë në fe. Ore. Për në gjithë ju fe. që bëni urime me ChatGPT. Po një sekond tash në distancë pak njerëz ka që bëjnë dhurata, një aplikacion delivery, i çon lulet, Motoristi dërgojnë motoristi. dhurata në Amerikë, imagjino që Të Amerika është lutem, shumë mund të larg. mendojmë se si e çaj ka shkruajtur chatit, ka ditëlindje partnerja ime, fjalë kyçe. Është kam kaq vite, e dua shumë, jemi në distancë. Dashuria ime, emri është ky, Po. flokët e zeza. Bëje një urim që të mos ngjaj sikur është shkruar nga një robot. Mund ta Make kesh it casual, hiqi ët. Shqyr kanë filluar të mësojnë tani që me atë duket shumë që është me ChatGPT. Një tort 5 euro, ha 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 me caps lock. Po si e ka Tortë ditur 5 kjo që është euro. torta Tortë 5 euro? Në tortat me vezë, Tortat me vezë janë me 10.000 lekë. shkum. Ato me kush maj. Ato me shkum me vezë që kanë atë paketimin e kanë me qese plastike dhe kanë një kështu sipër ke në dyqan e Ku i lagje. ke bler për të fundit këto Si torta? kam blerë dhe imagjinoj që ajo unë di torta vetëm 5.000 lekësha. Ku ka më torta 5 lekëshe. Ka. Jo. Një pal pupa Lacoste pink që unë kur në jetë nuk kam vesh pupa. Kjo nuk quhet Një sekond, se tani këtu po e teprojmë çik më duket e kupton. Ne po visnim për dhuratat e çuditshme. Por Kjo që nga pupa Lacoste diçka e çuditshme dhe shëmtuar. Këtu hym në modalitetin e pordhës. Bërë me qesh Blerta. Moj, legende! Unë kam thënë që nuk mbaj kur të
bërë pra sa më bërë. Dhe të është Po, realisht është modalitet vërtet. por dhe ky që Po. nuk pëlqen pupat lakos, po se ç'a doje ti, Ti Lora mori Piana? preservativ, ndroje me atë dhuratën, po ta marr. Vish preservativin, me që pupa nuk vish. Po s'pëlqyen. Edhe kjo goca për ta mbyllur thot nuk është dhuratë, por erdhi një ditë pas ditëlindjes time dhe nuk më solli asnjë trëndafil asgjë. Asnjë trëndafil. Kjo është historia e dëgjuar e imja. Po ti pse shkruan me AK? E kemi pikërisht historinë tënde, prapë do ta përsërisësh. Kjo goca pas takosh Zile ndahet kisha. azere. Ndryshe, Pas dukeni më shumë del të më e bukura. keqa. Faleminderit. Faleminderit, kolege, edhe ti. Edhe ti dukesh shumë bukur. Të bëjmë pyetje kush është emisioni jote preferuar, ne apo Denisi? Kush? Duke u bërë presion Megli që thot pa manuali. Presion? Unë mendoj që është dëshira sa e plot. Patjetër Denis, if you're watching this, Janë dy emisione të ndryshme, unë i dua të dy një Aha. histori. Mami im kur e pyet këtë shumë bovllajn. Mami kur do vllajn. Të gjithë gishtat e dorës dhe me njësoj. Hajde e provojmë një herë. Hajde e provojmë një herë. Të shohim. Nëse unë këpus gishtin dhe vllaj, ku do shkosh më parë? Bëj mirë që qeshim tani se pas 1 minute, realisht historitë që ju do dëgjoni, Atëherë, ky është momenti që Edhe episodi kjo është merret nga të pjetën. Qeshëm, u kënaqëm, tani jemi Mua më pëlqen, e di që se ekziston, por mua më pëlqen them tat poshtë. tat poshtë, jo, ekziston tat poshtë. Ekziston. Tani merr emisioni tat Edhe poshtë. ne është Orteka, është Bora, veç nise nuk na Me lën. shmogullisat. Edhe kemi qeshme se kemi edhe atë storin që me Po, Xhesin po qeshim keni me qesh, po, lën. me rob shtëpie, nëse ju të dyja nuk qeshni sot kur lexohet ajo historia, unë ju therr këtu, dal Pa bara. them çau drejtor. Kam fjalora, ka censur ky emision. Ja, një sekond. Ua, do me Një kam sekond. Nuk e them do tha fertha se një anë që kesh. Me rob shpije, po nuk qesët. Ky episodi nuk është dhe aq me tat poshtë. Tat poshtë janë njerëzit që kanë dërguar historitë e fliqta. Ama, ata njerëz e kanë pas lart tatën që i kanë dërguar. Sepse ne i pyetëm njerëzit për historitë e ndaluara të dashurisë dhe ç'a nuk kanë thënë, është e tmeshshme. Orë ne ju pyesim, i provokojmë, a keni as keni dhe ju gjithmonë qëlloni që keni pafund. Tha dikush në DM, tha ç'a jeni ju, tha ç'a pyetjesh boni, tha që t'ju nxjerrni njerëzve të këqijat. Jo po se dalim ne pastaj sikur trillojmë historitë. Nuk janë të trilluara, ju jeni të ndyrë, jeni të poshtë. Më telefononi më shumë, ju dua. Ishte me dashuri kjo. Ja, për shembull, kjo historia e parë që do lexoj Megli për zotin, unë me Xhesin kemi shumë për të thënë. Pa. Mua më pëlqen shumë. Pra po flasim për lidhje të ndaluara. Lidhje të ndaluara. miq. Mendojmë se pasi të dëgjoni historinë e parë do ta kuptojnë. Okej, Nëse mirë, atyre do nuk bëjmë i diçka. duket e ndaluar, Do bëjmë diçka. Mbas të lexojmë të gjitha historitë, do rendisim për ne kush ka qenë më ndaluar, tek më pak që është Për më mua soft. është ajo me cilët ju qeshët. Nuk ka, ajo është më e tmeshmja. Do e shohim. Okej. ndiqni mua. Shkoja me ish vjerin tim politikan, ndërkohë që isha e lidhur me djalin e tij. Oh, Allah, kam aq shumë emra në mendjet me tek fjali. Absolutisht. Kur hanim darka si familje, kishte shikime që në fillim refuzoja ta pranoja që po më ngacmonte se isha e dashur e djalit të tij. Që kishte sjell në shtëpi, por një ditë më erdhi në zyrë një buqet e madhe me 100 trëndafila të kuq dhe një varsi me diamant me një pucull me inicialet e tij. Pjesa tjetër është histori. Nuk di t'ju them çfarë më tërhoqi më shumë, fakti që ishte i ndaluar, që kishte pushtet për dhuratat e shtrenjta apo për seksin e mirë. Pas 2 vitesh me të, ai më ndau nga djali i tij. Rrjedhimisht dhe lidhja jon mbaroi. Normal, pse? Do merrte nuse për çunaj? Tani, a jemi të treja Unë jam. Konsciente. po nuk do e themi atë emrin. Gjithsesi, jemi në një të linjë se cili politikan mund të jetë. Po s'do e themi. Blerta sa herë që thot nuk do e themi. Jo, unë nuk e them. Unë nuk e them. Gjithsesi, Mund kemi ca ludime. Hajde mendojmë një listë
për shembull të disa emra politikanësh që ne mendojmë që mund ta tradhtoje. Jo, e rregullojmë pak. Një listë me disa emra politikanësh që janë hot, janë ndezit. Okej. Ndeti, po. Që jo se justifikohet tradhtia me Jo se vjerrin. tradhtohet, sa nuk e dim ne. Skandaloze, Thjesht një listë politikanësh hot shqiptar. Po, që nuk e di më tradhtojnë apo jo, ndoshta tradhtojnë. Të parin në listë do e themi të treja një zëri apo? Po. Nuk e di a jemi aty ku jemi. Jemi aty ku jemi. 1, 2, 3. Tom Tom Doshi. Mendojmë. Po ju pas keni qenë të fullish? Jo, vetëm Moldav. Dua ta nxjerr atë. Nxirë Tom Doshi këtu, nxirë Tom Doshi këtu. Se tani, jo, të themi atë Tani dua tani. Bëre kudo. Vëre në të gjithë ekranin, Tom Doshin këtu. Jo, për te shakave, se po dukemi pak si të djegura, po ideja është, nuk është se është në një material shumë i bukur, thjesht ideja që është pak i kështu si i ashpër. Të bën Gjesi. Është verior. Është verior. Është shkodran. Mira, ti ja falim që është Shkodran, dakor. Ti ja falim që është Shkodran. Është kështu që të shanë, ka të sharën maj gjuës. Jo, tu simi okay. Jo femrën. Ai shanë me shkujtën. Nuk po flasim për ty. Që në emër tjetër ka? Kemi dhe një emër tjetër të treja për herë? Pa. Kemi. 1, 2, 3. Edi Rama. Dhe qenë zot regjisor Edi Rama që Ky e dim të gjithë pse është rregullo interesant. apo ti e rregulluar prit se unë duhet të rregullojmë pak kur themi Edi Rama. Po. Ky e dim gjithë është gjithë arsyet whatever's wrong with him makes him better. Mua më pëlqen se është inteligjent, është i zgjuar. Mua më pëlqen është sarkastik. Mua absolutisht bravo. Pa. Është ironik dhe Ironik, po, sarkastik. fiks ironik është Në ironik. ta nivele që i bën të tjerët të pendojnë për ditën që kanë lindur, Pa. për kur dalin përballë tij që të flasin, Është dhe i gjatë. është shumë i gjatë. Edhe kjo. Shumë i gjatë. Kjo është i plus i madh për Unë them vazhdo të na ftojnë në podcast. Jo, mua më pëlqen shumë edhe modeli mënyra si vishet. Me ato çitjanet. Jo, ato jo, po kupton Begi është mirë. Begi, jo është se nuk i ha fare. Ai është kind of Moza Ameti, like unë jam këtu, unë ekzistoj, ju duhet më vini. Si Adam Sandler dhe Oscar, si shkon në Pëlqen shumë. Shteti i tim. Është gafore. Në fund të ditës ne thjesht jetojmë në këtë. Është gafore, është gafore. Është gafore dhe ky është një plus shumë i madh për të Rama. Okej. Rama. Tjetër. Kush më vjen? Nuk e di nëse jemi në një linjë. Unë Mark Frog. po jemi në një linjë me këtë. Jemi? Po jemi në një linjë. Mark mendoj që Frog po. është interesant. Thellë ne që jemi në një linjë. Megli? Pa. Po. Edhe Mo desh pak tapja arkivat edhe Mark fotove. Frog, gjithsesi vendose pak Markun këtu. Okej. Patjetër që po, patjetër po. Mark Frogu interesant është. Domethënë ka qenë Rudina me gjithë respektin, të duam kemi pas të shumë. ftuar të WTF-ja, Kemi patur Rudinën e O, Andale. mendoj që të dy bashkë, më thënë, po dhe Rudina i ka dhënë I ka një dhënë farë. shumë jeshi dhe Rudina Markut. po. Po, Marku vetëm kur e shef duket sikur ta bën rrup sup 8-2. Bravo Rudina, e dim që ja bën ti, s'ka gjë. Bravo Rudina. Kush është tjetër? Kush i vjen tjetër? Jo, kaq janë. E me, dhe sa Erion kash? Veliaj. Jo. Erion Jo, jo. Veliaj si jo më shumë i mirë është Erioni, pse jo? Jo. Pse pasi të dali nga aty ku është, të vi më potent. Se ajo shkollë Kur për ta burra, shoh, ta shoj- do bëhet Ta shoj rrëzut Velia Italiani dal me muskë tash me spiran tatuazh. You only God can judge me, la familia mrapa. Të tatuazhe tipike, pik në lotit këtu. Se ka qaj, se ka vra njëri. Velia i qytet mjafti ka qenë shumë interesant. Është edhe Imagjino shumë si i është tani mirë. që është moshuar. Jo moshuar, po moshuar. Ha se ka ca burra që moshohen si vera kuqe. Po, ai është një ndër ta me thënë drejtën. Edhe duka gjin lipa. Nuk është politika. Ma pra, shpjegli ça. Ashtë për dedin për Jo, duka qenë lipa është kështu si një suvenir që duka thjesht gjin duhet lipa ta duhet kemi. kudo, kurdo. Është Kurdo. suveniri. Nuk ka rëndësi si është tema e emisionet. Për suveniri ynë si shtet. Si duhet të jetë ta kesh duka gjin lipën si vjerë, se do thoja dashnor. Do e thoja vjerë. Do doja ta kisha vjerë duka gjin lipën vetëm nëse do isha lidh me Dua Lipën, se Okej. Të kuptoj dhe të jap dorën në këtë Faleminderit, zgjedhje që kaq sapo e flas. Në familje ose
duan ose duka Ose duken ose duan, nuk ka tjetër. Nëse me këtë historinë kaq interesante nuk u morën Çfarë fare. merremi? Çfarë do themi? Çfarë do merremi? Çfarë thuash kësaj historisë? Domethënë, Nuk ka diçka. Me këto histori që kemi sot, nuk është se ka vend për shumë komente, se ne dim që janë ndaluara. Se pastaj na Dhe thon, ka shtëpia e se dini. pastaj na thon ju bëni shumë gjykuese. Tani ajo tjetra është fërkuar me baban e atij që fërkoi në dark. Çfarë i themi ne? tani ajo thotë që ai e ka pari. Oh, mos, tani Po unë shkoj disha i atje. çunja kisha fal. Babi im Për të ta ngacmoj ty i pari, po unë e mohoj si familje. Historia e dytë më pëlqen shumë. Me klip po qesh akoma pa nisur. Bëja seks rregullisht me mamin e shokut të ngushtë. Kur bëheshim vdek pas klabit, flihet e shtëpia e shokut që të mos përdorja makinën. Me thënë drejtën, mamin e tij e kisha parë që ishte e mirë, edhe burrin se kishte, 7 vite divorcuar, po si kisha shkuar ndonjëherë pas fiesti muhabeti, po një natë, kur po çoja shokun në shtëpi si ishte bo shumë keq, ndodhi e pa bomja. Ka shkruajt. Isha gati për të fjet dhe mami i këtij del në kuzhinë vetëm me të brendshme dhe thash me vete. Kjo duket që e do. Dhe ja dhash. Kaq. Kicuni ka respekt nga Naima vetëm për mënyrën se ka treguar historinë. Është thash me vete. Kjo duket që e do. Dhe ja dhash. Si mos qeshësh? Si Po mi mos qeshësh? të drejt ka. Tash ku shko kjo? Ku shko kjo Me ajo është shtëpi vet. Me të brendshme Është në shtëpi të vet, mund të dali me çfarë të doj, ndoshta me ose pa ato, si drejshin ti. Jeto me çunin ajo, në shtëpi të vet. Duket se ajo, ajo si ka aq- duket ajo nga sikur ka 7 vjet pa burr, mos ja çaj. Duket me eksperiencë. Po, ndoshta i ka marrë me rrafsh A të e morën të çunit. gjithë ato që donin. Po. Inshallah Po çuni ç'a mori? Çuni çuni ç'a provi. mori? Shok i mirë. Ju tham, më saktë që ky episod merr të tat pjetër me këtë histori, domethënë, kështu që. Jo, mendoj që ky pas këtij momenti e ka pasur shok akoma Ja më ka të dhënë ngushtë. vazhdimisht. Po tani pse nuk Për vetë se ka të vazhdimisht, e ka pasur shok akoma më të ngushtë. Po tani pse s'po bëjmë një listë me mama Call me hot? step dead. Pse s'po bëjmë një listë me mama hot? Dhe Dhe kemi të parën në mendje. Ah, se kemi. Olta Kiçari. Jo. Ajo është e dyta. Jemi? Grita Duma. Faleminderit. Ah. Jemi. Grida Duma është. Grita Duma, pastaj Olta Kiçari, Pa. pastaj Majlinda Bregu është e mirë. edhe 2 herë ke thënë Majlinda Bregu. Aq shumë të edhe pëlqen. Jorita Tabaku e mirë është. Jorita është E mirë shumë njëri, e mirë është, po është shumë njëri i mirë, shumë soft, A, po ta bërë të energji. qenë, pa, e vërtet. Unë do thoja Belinda Balluku. Pas ndryshimeve që ka bërë, pa. Belinda Balluku, Bela. Më fal, mua më humb në gjithmonë te Grita Duma. Nuk kam dëgjuar më E asgjë. vërtet. Vëre Grita Dumën këto. E Vendose vërtet. gjithandej Grida Dumën nesa. Nëse dhe Olta Kiçari. Ah, E e përshëndet. femër. Olta Gixhari, nëse Ka do edhe një isha foto, mashkull. ka edhe një foto Tu me korsen, tu ngushtu kur korsen. Jo, jo, një që është kështu duke provuar një fustan. Ah, Dhe po bën kështu. Po Dhe pra, bashkan gjis. E di që dhe ju çuna më ndjeni nga ekrani. tani, historia e radhës. Djali ka rënë shumë shkurt, se është shumë i sinqert dhe i drejt për drejt. Oh. Kam qenë i lidhur me një grua të martuar. Gjatë asaj kohe, ajo ngeli shtatzan me fëmijën tim, por unë nuk isha gati të bëhesha baba. Ajo vendosi që fëmijën ta mbante, por unë nuk mbajta kurrë përgjegjësi për atë dhe ai Ua. burri mendon akoma që fëmia është e tij. Wow, janë disa ua pas uas. Një sekondë e para. Tu nuk ka asgjë për të qeshur. Jo, tu s'ka për të qeshur. Kjo është serioze. Me glit lutan më për të qeshur. Jo, me jo nuk është për të qeshur, me në një mos ka për të qeshur. mund të ishte ne mund ta para dalluese për shkakun që s'është mjet. I shreti, po i kam menduar, në kam gruan të shenjtë, Jo, nuk i bën këtë punë. Fakti që ti nuk e mbajtur përgjegjësi për atë kalamar. Jo, një sekond. Nëse nuk ishe gati të bëhesh e baba, mund t'i thoje ta abortonte. 1. Nëse nuk abortonte, mund të mbaje përgjegjësi. Jo, 2. Gjesi. Ta ndaj nga burri, domethënë. Gjesi, jo, e para, Mund thjesht mos mund të përgjigj pull për fëmin. out if you don't want to get someone pregnant. Ndonjëherë ndodh që ju s'mund të pull out. Ndonjëherë gec aty brenda. ndonjëherë duhet të ecësh indietro. Po ndonjëherë të ngec marshi. Nëse ngec marshi, je koshient që të ka ngec marshi dhe nesër merr masa.
Ose të paktën ndodhi ç'a ndodhi, s'mund të lesh një fëmijë rrugëve ta arrisi tjetër dhe mos jesh kurioz ta shohësh se si duket. Po ja pra janë çfarë të rinj të papërgjegjshëm. Gjithmonë faja meshkujt, nuk e di pse lodhem akoma të mendoj për diçka ndryshe, por jo. Në një pikë në kohë bën një gocë dhe goca dashurohet me çunën e këtij që ky nuk ka mbajtur përgjegjësi dhe t'ia çojë në shtëpi, edhe të marrë vesh se fëmia që ky ka braktis dhe i ka bërë gjithë këtë, e ka dhe dhëndër dhe çun. Megli jemi tek lidhjet ndaluara dhe Megli vazhdon dhe bëm plot twist. Qa histori e ndërtoj, bravo. Të mallkimi jap. Pra Pra lënë Megli fëmijë në rrugëve. Kjo është trilluar, ë? Sa dini domethënë. Moje mallkova këtë tipin që ka lënë fëmijë në rrugëve. Ishte ironia larg e larg. Vazhdo me Glitër radhës, interesante kjo. Isha 19 vjeç kur mendova që kisha rënë në dashurin pedagogun tim. Ai ishte 35 vjeç dhe ishte i fejuar. Nisi si lojra fjalësh në sallën e leksionit, pastaj shumë herë seks në zyrën e tij. Shoqet më thonin që po manipulonte, por unë se ndjeja as pak të tillë. Ishte pasion duke e ndaluar, por këtë doja, nuk pendohem as pak. Pas disa kohësh rastisem në një vend që aplikoja për punë, u përshëndetëm por ngeli aty. Ai ishte i martuar. Ishte martuar, prandaj s'vazhdoi më shumë, se kushte fejuar s'ka problem. Më fal, se në këtë momente po ndihesha sikur po lexoja një histori Wattpadi. Nuk e di ku kanë dalë. Si që ato reelsat short në Instagram, këto janë marrë nga Wattpadi që janë kështu gjithmonë me pasion, gjithmonë. Ti mendon që s'ndodhin këto? Normal që ndodhen. Jo, ndodhen. Po këtë me pedagogun e kuptoj. Hiq që është i martuar, që Jo, ishte martuar. Ishte martuar kur këta u takuan pas sa kohësh. Po mirë, ka qenë i fejuar dhe jo ndaluar, është i fejuar. Është i fejuar? Po, në fillim fare. Prandaj thashë që kjo ishte kapur që ishte martuar prandaj s'vazhdoi, s'u fejuar, s'është problem. Në këtë histori për mua mendoj që të gjithë mund ta keni pas një qef, një pedagog, një profesor dhe keni pas fantazi. Thjesht për mua më bezdis që ai ishte ka qenë i fejuar dhe u martua, por pos kësaj nuk mendoj. Më falni. Për pos kësaj nuk mendoj që ka diçka që shkon, ka qenë një aventurë në shkollë. Okej, tani unë mendoj që të gjithë mund kanë pasur një pëlqim për një pedagog, po fakti që kjo shpreh dhe thot që nuk pendohem as pak, ishte pasion, duke i ndaluar, duke pak kështu si elastic kalama. Po, që mendojnë që mund kapi profesorin. 19 vjeç. I don't know. Interesante është, por në zyrën e shkollës ka zë interesante. Ka. Me kjo ka. Ajo aty e ka, për ne është ndaluar, se nëse do ishte një gjë, nëse ti mund të kishe lirinë të kishe diçka me profesorin ose pedagogun, më beso do ishte duke aq interesant. Ti mendon që nuk ka njerëz që janë martuar, unë Edhe shkolla ime janë martuar që nisën një lidhje të tillë me profesorin. Po, dhe janë martuar profesorin, nuk ka rast konkret, nuk mendoj që është njerëz janë martuar me profesorin e tyre dhe kanë familje tani, kështu që. Po. Kështu që nuk mendoj që është aq ndaluar, por ka qenë ndaluar se ka qenë dhe i fejuar. Dhe ka qenë ndaluar se ka ndodhur akti në zyrën e shkollës. Po vazhdojmë me historinë tjetër. Këtu dua të mbani qendrim serioz. Edhe mos tragoni fare. Thjesht do lexoj dhe do e bëjmë sikur ka qenë një ëndër dhe nuk është reale. Okej? Atëherë, po e shkruaj anonim se e di që do gjykohem. Kam bërë seks me njerëzin tim disa herë. Nuk dua morale koti, se ai nuk e ka zëvendësuar kur babain tim dhe se kam parë kurrës të tillë. Ishim vetëm ne të dy në shtëpi dhe ndodhi. Mami mendon që ai e do, por ai ma ka thënë që kënaqet më shumë me mua. Një minutë heshtje. Një me vjell. Realisht. Turp. Një me vjell. Sidomos për fjalën e fundit. Sidomos. Çfarë dreshin? Çfarë dreshin? Me gjithë fare një, çfarë dreshin veti. Nëse hap më shumë gojën, do e vjell kamerës përpara. Disgusting. Turp. Turp edhe me smond që ti një që krahasosh me mamin për nisa. Unë s'e di pse zgjodhëm këtë historinë ta lexonim, po meritojnë sa histori të lexohen vetëm për të kuptuar mendjen e njerëzit. Po, mendjen e pisët që kanë disa njerëz dhe historikun e pisët që kanë disa njerëz dhe të mendosh që kjo goca për shembull, ndoshta në jetën e vërtet ishte si ëngjël. Mund të jetë si dikush që nuk i bie kurrë në qafë dikujt, thot gjithmonë faleminderit, të lutem, nuk e ngre kurrë zërin. Dhe mund të ketë këtë histori. Dhe mendoni që kjo goca mund të jetë ndoshta në rrethin e ndonjërit prej jush. Mund të rritë çdo ditë me ju.
Fjalia fundit është e tmerrshme. Po kjo tjetra nuk është më mirë, moj motër, sa vjen Nuk ka të bëhet më mirë, keq. po flasim për lidhjet e ndaluara, nuk ka më mirë. Nuk ka mirë as i vend, se më mirë s'ka. Nuk ka më mirë. Sa vjen dhe bëhet më keq. Shkoj me burrin e shoqes time. E di që është ndaluar, po nuk e kontrolloj dot. Kemi qenë të gjithë bashkë në një grup shoqëror që nga gjimnazi dhe un kam dalë me burrin e shoqes time për 2 muaj asaj kohe, edhe pse shoqja nuk e dinte. Çdo gjë ngeli shoqëri deri para një viti kur ishim mbledhur prapë si shoqëri tek shtëpia e shoqes. Për një moment ngelëm vetëm dhe po kujtonim kohët e vjetra dhe aty sikur lindi diçka. Pastaj nisën reply në për story, takime të fsheta, mesazhe me kode, nuk di çfarë të bëj më duket sikur kam ngecur. E di sa më atëroj më shumë. Mesazhe me kode me alfabet Morse. E di sa më atëroj më shumë fakti që njerëzit nuk vetë përmbahen dot dhe tentojnë që kur tregojnë një histori të hiqen si viktima në këtë rast. Nuk e di si kam ngecur, ngelëm vetëm, lindi diçka, si lindi diçka. Si mund të lindi si lindi diçka? Kjo Si ke shoqit, e shtëpia e shoqit me burrin e saj, si lindi diçka? Si lindi diçka? Domethënë njerëz që nuk vetë kontrollohen dot dhe mendojnë thjesht që ky është një gabim dhe epshi momentit edhe lindi diçka aty. Nuk lind diçka papritur. Po nuk lind. Unë mendoj që në këtë histori ajo ka zgjedhur ta tregoj kështu siç e ka treguar, por ka patur gjithmonë aty ndjenja. Çfarë ndjenja ato? Për këto, unë mendoj që thjesht në ato momente që ka ndodhur gjëra më përpara. Domethënë gjatë gjithë kohës, dhe pse ajo thotë që çdo gjë ngeli shoqëri deri para një viti. Pra nëse ju të dy jeni vazhduar, jeni takuar her pas here dhe rastësisht në kaq kohë juve të dy nuk pas keni bërë asgjë me njëri tjetrin, një viti rastësisht u kujtuat që diçka lindi mes jush. Mua më duket shumë e pamundur kjo. Nuk mendoj që është pamundur, mendoj që ndodh për robi ndalon. Unë thashë në këtë histori e ka shitur sikur nuk ka ndodhur gjë, po ka ndodhur kjo gjë vetëm për një vit. Ndërkohë që gjatë gjithë kohës që këta janë i përkasin një grupi shoqëror. Si dreshin ti mund të jesh në një grup shoqëror me burrin e shoqes, është e shpifur. Nuk u mendoj si Blerta, se u ka pasur gjithmonë diçka aty, pa marr një rast më të mirë dhe pa marr rastin sikur me vërtet ka lindur diçka aty. Po në momentin që ty të lind një mendim, ti mund ta ndalosh. E proceson. Ti mund ta ndalosh mendimin tënd dhe e ndalon. Dhe thua vetes që kjo gjë është e gabuar, nuk duhet ta mendoj më. Shiko, këto historitë janë nuk shmangen dot që të mos gjykohen. Domethënë, sado që ne mundohemi ta bëjmë me humor edhe të tallemi ose të nxjerrim të themi një anë tjetër të medaljes. Po prapë është e pamundur. Janë të ndaluara për një arsye, miq. Por, siç e thatë dhe ju të episodi kaluar, fakti që janë histori të ndaluara, ndoshta aty të shtohet akoma dhe më shumë interesi për ta eksploruar. Mirë, ndisni pak. Nga më keqja dhe më kush me keqja. Po kjo është vërtet, të bjem dakord gjithë. Një kush me keqja. Dakord jam unë. Por nuk ngelet mbrapa ai çuni që i shkon në shtëpi shokut edhe shkon me mamin e shokut. Ajo është më lehta mendoj unë. Ajo edhe unë. O vlla. Donte Monika, e kupton, është me mamin e shokut. E ndonte ja dhash, ishte e përbashkët. Mendoj që më e keqja është ajo me Njerkun, e dyta është ai që ka lënë fëmijën në rrugëve. Po, harruam atë. Po. Pastaj është nuk e di çfarë. Vjeri politikan. Nuk e di çfarë politikan. Vjeri politikan. Ja, shoqja, edhe burri shoqjes është çike e keqe. Janë gjitha pra nuk e kuptoj çfarë Po jo, prit se vjerë çik më keq se burri shoqjes tani se ti ikon në udhëtime familjare bla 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 edhe ti ik nga çuni shko te vjerë dhe ma vjerë ti nga vjerë shko te dhoma çunit. Okej, vjeri shoqjes do gjesh shoqje tjetër, eci. Kjo të ngel sinjoll. E vërtet. Okej, vjeri shoqjes, pastaj vjeri shoqjes. Ja morëm shoqjes dhe burrin me vjerrin. Vjerin politikan, pastaj burrin e shoqjes, pastaj pedagogun fund fare se ka pas raste boll. Pedagogu hahet me mamin e shokut, kom kokë vetëm se mami i shokut ishte pa burr. Pedagogu ishte tu u martu. Po, e vërtet. Ose shkonin në shkollë për të mësuar goca, mos shkonin për pedagog. Mos shkoni për vetëm nëse pedagogu juaj duket si ai aktori që luron Luciferin, Lut Tell Me Lies, ai Oliver, dhe ai pedagog ishte. Nëse duket ashtu, më merr telefon ti viti bëj nami si guxon ai që bie pre presionit. Si guxon çfarë shkolle është? Unë mendoj që ky episod të mos eskalojë më shumë se kaq, duhet që ju nga shtëpia të vazhdoni me imagjinën tuaj natën. Na shkruani në Instagram kur ta dëgjoni këtë.
Na shkruani fiks kur jeni duke imagjinuar në 3 të mëngjesit kur s'e gjumë dhe keni si vap, si ftoft. Di kështu. Sikur se dini nga ju vjen. Çike keni nxjerr një kam jashtë organit, një kam rreth, se nuk e dini nuk e sigurt. Atëherë na shkruani te pa manual. Okej. Po, dhe kur të na shkruani, mos harroni që nëse ende nuk e ke bërë subscribe Andales në YouTube, ky është momenti. Ç'ti bësh? Përndryshe, Natën e mirë. natën e Në mirë. pas fat. Ju duam shumë natën. Ma. Ándale.